Ne do të flasim tani për atë që pritet të ndodhë sot me protestën e 5 kombëtare të opozitës së bashkuar, por le të analizojmë edhe atë që ndodhi me protestën e së shtunës. Mua në studio zonja Albana Vokshi. Përshëndetje, mirë se erdhët zonja Vokshi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Protesta 11 majit u karakterizuar nga episode të dhunshme, djegje institucionesh, njerëz të lënduar, njerëz të shoqëruar, gjithashtu, ndërkohë qëllimi juaj nuk u arrit sërish, Rama nuk iku. Dhe në reagimin e vetë për këtë protest shpreu trishtimin për çka u pa në protestën e së shtunës. Nuk di se cili institucion është djegur. Kryeministria për shembull. Nuk besoj që është djegur. Jo vu flaka. Kryeministria thjesht është bërë me katran, është nxirë me katran në hyrje të saj, nuk ka djegje, ju e dini shumë mirë, nuk ka dëmtime, si godin. Jam e sigur që po të shtoni, jam e sigur, ju e dini shumë mirë që nuk merr flaka jo. Ju e dini, do me thënë, edhe pak benzinë e hedhur nga protestues të irrituar, në fakt të zemëruar, sepse ju ka vajtur atje ku nuk mbajnë më. Dhe duke provokuar nga Edi Rama, provokuar nga policia, provokuar nga qeveritarët, që në nisje të ardhjes së tyre në Tiranë, ashtu si kurse po ndodh edhe sot, dhe ju dini se keni transmetuar një sër lajmesh, pra nëse hidhet sa benzinë apo katran para derës së kryeministrisë, të atij kryeministri që tashmë është më i urryeri ndër shqiptar, unë nuk besoj që quhet djegje institucioni, apo jo. Le ta quajmë tentativ? Jo, nuk është as tentativ sepse nuk merr flak. Zjarri u pa, prandaj. Nuk merr flak, ajo hyrje që nuk quhet më dhe hyrje sepse është me është e gjitha kjo u pa nga e gjithë bota zonja Vokshi sepse atë po flasim, tani hajde flasim definicionin e dhunës. Cila është dhunë? Është dhunë ngjyrimi me katran i hyrjes së kryeministrisë, është dhunë ngjyrimi me ngjyra të errta të murit të kryeministrisë, apo është dhunë kur ndërhyn në trashëgiminë kulturore dhe kryeministrinë në mënyrë antiligjore, me një ndërtim pa leje, ti e kthen sikur të jetë një diskotek, apo është dhunë kur fillon arreston protestuesin që në pikë të mëngjesit në mënyrë që të çosh mesazhin që qytetarët e tjerë të mos protestojnë, apo është dhunë kur arreston dikë që vë flamurin e kuq përpara derës së kryeministrisë, pra cila është dhuna? Sa hajde bëj definicionin. Cila është dhuna? Nëse flasim për gjeste simbolike, edhe zoti Sahit Dollapi po kurohet në spital në momentet që flasim. Po. Atëherë ne, si Partisë Demokratike, e dënojmë dhunën. Sigurisht dënojmë edhe dhunën nëse është ushtruar dhunë ndaj policëve. Por mos harrojmë, kemi dy modele të ndryshme. Zoti Basha në fjalën e tij gjatë protestës së fundit, ju e mbani mend që ka ndërprer fjalimin dhe i është drejtuar edhe protestuesve për të mos prekur forcat e rendit. Dhe po ashtu mbani mend edhe deklaratën që bëri Edi Rama, që tha ndëshkojini, gushtojini. Pra kush është dhunusi në këtë rast? Kush është nxitsi i dhunës në këtë rast? Është Zoti Basha që kërkoi që të mbronte policinë, duke i bërë thirrje të gjithë protestuesve të irrituar, të zemëruar, mos harro se ka edhe provokator. Ka me qindra provokator brenda protestës dhe protestuesve. Disa prej tyre edhe janë kapur nga protestuesit. Ju e dini shumë mirë. Edi Rama nuk duhet provokoj. Të mos çojë provokator brenda protestës, të cilët mundohen që të shkaktojnë incidente brenda protestuesve. Situata ju doli jashtë kontrollit të shtunën, pra ju nuk arritët dot. Unë po them, Zoti Sahit Dollapi, meqense juve nuk ju lutem, më lejoni ta përfundoj pyetjen. Zoti Dollapi, ju e dini shumë mirë që është filmuar duke mbrojtur policinë. Po ashtu është filmuar duke u dhunuar në mënyrën më barbare me urdhër politik të Leshajt dhe të Edi Ramës, sepse policia e shtetit, e cila në fakt duhet të garantoj protestën, të garantoj sigurin e çdo protestuesi në protest, edhe një protestuesi vetëm të jetë, jo më kur janë me qindra mira protestues, të cilët kanë ardhur sepse janë të shkelur të drejtat ligjore kushtetuese, për varfërinë e skajshme, për mungesën e arsimimit, shëndetësisë etj. etj. Ka pra me qindra arsye për të protestuar. Qartë, po ju pyesja atëherë si mundet
kjo polici, në vend që të bëhet, të jetë me protestuesit dhe të mbroj protestuesit, vihet përballë tyre, kam qenë dhe unë Ola aty, dhe jam dhunuar nga policia, vetëm se kam shkuar për të pyetur ku është zoti Sahit Dollapi, ku e keni çuar se e kishin rrëmbyer. Fizikisht e kishin rrëmbyer. Përveç se e kishin rrahur, e kishin dhunuar, një njeri që ka vetëm një celular në dorë, vetëm një celular dhe mundohej tërkohën për të mbrojtur policinë, për të vënë qetësinë edhe nga protestuesit të cilët provokoheshin me gaz helmues që është hedhur në mënyrë barbare, kriminale, jo vetëm në protestat e fundit, po edhe në protestën e fundit ka pasur masa e gazit të hedhur ka qenë tejet çdo limiti. Unë vetë kam parë... Jeni dhunuar ju personalisht, çfarë nën kuptoni? Jeni rahur nga policia, apo? Unë jam goditur. Jeni goditur nga policia? Jam goditur, vetëm kam qenë femër, vetëm, kam shkuar që të pyes ku është zoti Sahit Dollapi që ishte rrëmbyer dhe mua më ka treguar fotoreporteri ndajçi, më ka thënë, kanë rrahur Sahit Dollapin, hajde e gjejmë se e ka marrë policia, e ka rrëmbyer. Dhe unë kam shkuar polic mbas polici për të pyetur ku është zoti Sahit Dollapi, më tregoni që ta gjejmë, ta dim. Askush nuk tregonte. Jam drejtuar komandantëve duke i pyetur ku është zoti Sahit Dollapi. Dhe në momentin që unë jam drejtuar si njeri, isha vetëm, nuk isha as protestues pas. E vetme, bashkë me fotoreporterin, në momentin që unë i jam drejtuar, ishin dy të veshur me uniformën e komandantit, duke pyetur ku e keni çuar zotin Sahit Dollapi, jeni shqiptar, më thoni. Po, ku është? Ato kanë urdhëruar që unë të largohen në mënyrë të dhunshme. Skenat i keni parë, unë nuk ka nevojë që të flas më. Atëherë si mundet të dhunohet një grua, një politikane? Mendoni pak se çfarë ndodh me një qytetar? Mendoni pak se çfarë ndodh me protestuesit që nuk i njohin? Ju kuptova, po ju pyesja. Jo, a është dhunë kjo? Apo është dhunë simbolika e përdorur në muret apo në derën e kryeministrisë të një kryeministri që tashmë i ka mbushur ditët e tij dhe duhet largohet një orë më parë. Sepse vrulli dhe protesta dhe marshimi drejt lirisë dhe demokracisë është i pandalshëm. Nuk mban dot pushtet Edi Rama, as me arrestime politike. Sepse ato që mbahen në burg janë të arrestuar politik. Edi Rama po kthen diktaturën. Diktaturë çfarë është? Është të gjitha pushtetet në një dorë. Ai ka marrë gjitha pushtetet në duart e tij. Çfarë është diktaturë? Kur të flasim kështu. Çfarë është diktaturë? Edhe këtë ta mbaroj. Çfarë është diktaturë? A është diktaturë kur ti nuk ke të drejtën e protestës, kur ti nuk ke të drejtën e fjalës, kur protestuesi që proteston për të drejtat e tij ligjore kushtetuese dhunohet, arrestohet politikisht, kur deputeti vetëm sepse është në mbështetje të protestuesve për një protestë të lishme arrestohet, kur sekretari organizativ i Partisë Demokratike vetëm sepse po vë rregull dhe po mundohet që të mbaj protestuesit tejet çdo provokimi të bërë nga Edi Rama dhe Leshaj, dhunohet dhe më pas rrëmbehet. Siç nuk ishte ndodhur në protestat e kaluara të opozitës së bashkuar, në atë të së shtunës u bë një mbledhje orëve të vona. Çfarë bëri që ju të mblidheshit në orët e vona për të vendosur pastaj dhe protestën e ditës së sotme? Ju bëri situata me Sahit Dollapin, ju bëri situata me atë që ndodhi dhe panë edhe bota përpara kryeministrisë dhe jo vetëm pati, po ju pyesja pak më parë po ma ndërpret, ju doli gjë situata nga kontrolli në kuptimin që thirrjeve që ndoshta ju mund t'i keni bërë protestuesve të ruanin qetësinë, shkuan në vesh të shurdhër edhe kjo ju bëri të mobilizoni, pra pse pati një mbledhje të orëve të vona të shtunën? Atëherë, janë dy gjëra të ndryshme. Nëse flasim për situatë jashtë kontrolli, unë mund t'ju them që është krejt e vështirë të mbash nën kontroll qytetar të cilët provokohen në mënyrë sistematike, dhunohen në mënyrë sistematike, qoftë verbale, qoftë fizike, qoftë institucionale në mënyrë të përditshme nga Edi Rama dhe enturazhi i tij, apo dhe nga ministri i Brendshëm, që është thjesht një shërbëtor i bindur i Edi Ramës. Pra, nëse prindi i dhunuar në mënyrë sistematikisht, i varfëruar, nuk mundet t'i japi fëmijëve 3 vakte ngrënie në ditë dhe vjen aty dhe provokohet. Nëse qytetari shkon për të bërë një gjilpër
dhe nuk mundet ta bëjë gjithëpërën si qendra shëndetësore janë mbyllur dhe spitali nuk e pranon. Dhe vjen për të protestuar i qetë, po dhunohet me gazin helmues. Nëse prindi do që të mirë arsimoj fëmijën, por mënyra se si e ka bërë arsimin klienteliste Edi Rama e ka shndërruar në mall të ndaluame. Dhe vjen në protestë, niset nga Shkodra, nga Kuksi, nga Tropoja, nga Saranda, nga Gjirokastra, dhe arrestohet, linçohet, përndiqet, shantazhohet, kërcënohet. Është vështirë të mbash një turm të tillë që të mos dalë jashtë kontrolli. Por ne ja kemi arritur qoftë me thirrjet e Partisë Demokratike, ja kemi arritur qoftë me të gjithë organizatorët, që ne turmën që vjen antar të Partisë Demokratike, militant të Partisë Demokratike, simpatizant Partisë Demokratike, por edhe LSI-s, PD-jus dhe partive të tjera të PS, të partive të tjera të koalicionit. Qytetarë të cilët kanë 1000 arsye për të protestuar sepse janë shkelur në të drejta ligjore dhe protestuese dhe kushtetuese. Ja kemi dalë, por policia nuk e ka bërë ashtu siç duhet detyrën e saj. Sepse policia është vënë përballë qytetarëve. Policia, nuk e di për cilën ndërkombëtar po flasim. Policia, cilën deklaratë OSBE-s, të parën, jo flasim për dy deklarata. Për dhunën që u pa. Cilën, të parën apo ato që ndryshoi të dytën? Nuk e di për kë flasim. Hajde flasim. Dënuan aktet e dhunës tani. Dhuna është e dënueshme. Ta thash edhe unë që në fillim. Dhuna është e dënueshme, jo simbolika, ajo që Rama kërkon ta paraqes në sy të ndërkombëtarëve si dhunë. Jo simbolika. Hajde shkojmë shohim bash tani dhe shohim a ka dëme qoftë edhe një institucioni vetëm. Dhuna nëse goditet policët nga protestuesit, po, është e dënueshme. Pavarësisht se është e provokuar nga të infiltruarit e Edi Ramës në pjesën më të madhe. Pavarësisht se provokohet në pjesën më të madhe nga gazi, nga shkopit e gomës, apo nga mënyra e dhunshme e policisë politike të Edi Ramës dhe Leshë. Për kaluar te kolegu juaj, Zoti Alibea, në Partinë Demokratike, ka një deklaratë për mediat. Partia Demokratike dënon me ashpërsi dhunën kriminale të policisë kundër protestuesve të shtunën dhe kundër sekretarit organizativ Sahit Dollapi. Sa ndërleshaj, ky mbeturin tranzicioni shqiptar do të mbaj përgjegjësi personale për urdhrat e paligjshëm që i ka dhënë policisë për goditjen e qytetarëve me gaz helmues dhe për përdorimin e dhunës fizike kundër protestuesve paqësorë. Partia Demokratike disponon të dhëna të mjaftueshme për ta çuar sadistin Leshaj para drejtësisë për shkelje flagrante të ligjit të policisë së shtetit. Prokuroria duhet të nisë menjëherë hetimet për të provuar se urdhri për dhunë shtazarake kundër qytetarëve është dhënë nga Sandër Leshaj me porosi të Edi Ramës. Sandër Leshaj, drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu, drejtori i policisë së Tiranës Rebani Jaupaj dhe kriminali tjetër me uniformë Arben Baro duhet të shkarkohen nga detyra dhe të hetohen menjëherë. Ka prova filmike se si Sandër Leshaj, i cili në shkelje të ligjit komandon operacionet e policisë kundër opozitës, është ai duke u larguar si hajdut nga dera dytësore drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, pasi njoftohet shtunën mbrëmje për zhvendosjen e protestës opozitës drejt parlamentit. Bashkimi ynë në marshimin e protestës sot në orën 18:30 për zgjedhje të lira e të ndershme, të garantuara nga një qeveri e përkohshme pa kryehajdutin Edi Rama, është betejë e vërtet europiane që e nxjerr Shqipërinë nga udhkryqi i rrezikshëm dhe siguron stabilitet afatgjatë për vendin. Ne jemi sot në krah të popullit për t'i thënë Edi Ramës dhe kujdo tjetër si ai që mendon e të vendos të ndjek rrugën e dhunës dhe të destabilitetit se shqiptarët e bashkuar dhe opozita nuk gjujzohen përpara dhunës shtazarake të një qeverie që ka ardhur në pushtet
me vota të blera me krimin. Faleminderit. Ishte zoti Alibea, i cili ne ndoqën drejt për së drejti në News 24. Jemi sërish me zonjën Vokshi, të dyja e dëgjuam deklaratën e tij, është pak a shumë ajo që ju po denonconi edhe nga kjo studio, nga studio e News 24. Duhet ju pyes më pas, pastaj ndoshta për detajet e udhësishme lidhje me atë që interesuar i dhunës është Edi Rama. I vetmi i interesuar për dhunën në protest është Edi Rama. Dhe ai bën në të gjitha mënyrat provokon që protestuesit. A keni ju dieni kush i ka hedhur këto? Nuk kam asnjë dieni për bombat Molotov, po flasim për dhunë dhe jo për gjeste simbolike. Unë e theksova dhe më përpara. Nëse nxihet me katran dera e kryeministrisë, që mund të ketë pasojë edhe për jetën. Atëherë, unë nëse përdoren në luftë bombat Molotov. Cili është pasojë për jetën? Kush është lënduar që ka pasur lëndime rreziku për jetën nga policia? Shpesh herë, kur unë kam vajtur vetë, kam vizituar shpesh herë, jo vetëm protestuesit, por dhe policinë, ose janë çuar aty për të luajtur teatrin e radhës, me porosi të leshajt, apo ministrit të radhës, apo të kryeministrit, gjoja me gërvishtje të vogla ose pa asnjë gërvishtje. Unë uroj që gjithë policia, gjithë efektivët e policisë së ndershëm të gëzojnë shëndet të plot, sepse policët e ndershëm janë në detyrën e tyre. Të gjithë të gëzojnë shëndet të plot. Të gjithë, absolutisht. Por bandat kriminale në policinë politike, private të Edi Ramës do mbajnë përgjegjësi deri në një për gjithë dhunën e ushtruar ndaj fëmijëve. Janë denoncuar rastet e fëmijëve të cilët janë helmuar nga gazi helmues. Ndaj medias, fëmijët në protest me thënë drejtën. Jo, s'kanë qenë në protest fëmijët. S'kanë qenë në protest. Fëmijët kanë qenë kalimtar. Kanë qenë kalimtar dhe janë helmuar. Ka pasur brenda shtëpive është futur gazi. Në maternitet ka një denoncim që ma kanë dërguar mua, brenda maternitetit ka shkuar gazi. Pra, a është ky helmim në mas? Kur kemi qenë bazë drejtorisë së policisë në orët e vona të natës, unë kam qenë me një grup protestuesish, të cilët po protestonin në mënyrë krejt paqësore dhe vinë togat e zeza të policisë sekrete, të armatosur deri në dhëmbë, të cilët hidhnin në çdo hyrje pallati, hidhnin bomba me gaz helmues. Pra, a është kjo shkelje e konventave ndërkombëtare? A është kjo shkelje e ligjit për policinë të nenit, nëse unë nuk gaboj, nenit 93 për përdorimin proporcional të dhunës? I kam qenë aty, kam qenë prezente. Kanë goditur këti dilte përpara, një dhunë njerëzore. Nëse në njërin prej televizioneve, kur futen në tunelin përpara drejtorisë së policisë, dëgjohet zëri që është skandaloz i komandantit të togës të forcave speciale, që i thot kapini bjerini të gjithve. Dhe me sytë e mi, unë kam parë se si rrihej një i mitur, pa bërë asgjë, që ishte fshehur mbas makinës. Është dhunuar e jëma, vetëm sepse ishte aty qëlloj që ishte protestuese dhe është arrestuar i jati pa asnjë justifikim. Pra, a është dhunë kjo? A i ka të kaluar të gjitha kompetencat policia? Me urdhër të kujt është ushtruar kjo dhunë? Si mund thuash që ka ndodhur incidente kur fëmia e mitur dhunohet në mënyrën më barbare, më çnjerëzore, dhe ka qenë është dokumentuar. E kanë dhënë të gjitha mediat, ka qenë momenti kur unë kam ndërhyr. E kuptoj. Kam ndërhyr duke i thënë si mundet ju të arrestoni, si mundet ju të godisni një fëmijë të mitur. A e dini ju që gjithë natën kanë vazhduar arrestimet, kanë arrestuar të mitur 9-18 vjeç dhe i kanë dhunuar brenda furgonave të policisë? Atëherë, ku është prokuroria që nuk heton? Ku është SHQB-ja? Zoti Rumbullaku, pse nuk hap hetim administrativ për të gjithë efektivët e policisë që kanë shkelur ligjin, se janë disa ligje që janë shkelur ligjin për policinë e shtetit, ligjin për tubimet, kushtetuta e Shqipërisë e cila siguron të drejtën e protestës. Por herët avon, gjithsecili prej tyre do mbaj përgjegjësi
do mbaj përgjegjësi për dhunën e ushtruar ndaj protestuesve Por paqësor. këtë dhunë, ndërkohë Dhe Edi Rama ndërkombëtarët ju bëjnë ju përgjegjës, a ndjeni ju vetëm në këtë betejë? nuk di se kë thoni ju, kë quani ju ndërkombëtar. Po Bashkimi Evropian për shembull nuk tolerohet dhuna, thotë As ne se tolerojmë dhunën, as ne se tolerojmë dhunën. Opozitës së bashkuar. Nuk e kam lexuar këtë deklaratë që juve thoni, thash ka pasur një deklaratë që unë e kam lexuar të përfaqësuesit të OSBE-s, i cili e ndryshoi mbas 10 minutash edhe atë deklaratë. Dhuna është e dënueshme, edhe neve themi është dhunë e dënueshme, po kur është dhunë dhe jo akte simbolike. Dhe dhuna e policisë, provokimi i Edi Ramës është i dënueshëm, është i patolerueshëm. Të rritët ju, pavarësisht të arsyeve që i detyrojnë ata njerëz të shkojnë në një protestë. Përgjegjësi kushdo që ushtron, ka ushtruar dhunë, ka ushtruar dhunë edhe në protestën e fundit dhe në të gjitha protestat. Ka pamje filmike, e tha dhe zoti Alibejaj, janë prova të sakta, të qarta për çdo që ka ushtruar dhunë. Edhe unë, të gjitha faktet që kam unë në celularin tim, ato që kam filmuar, kam fotografuar, do t'i depozitoj edhe tek SHQB-ja dhe kushdo që do të më kërkoj faktet e mia, po ka plot, se kanë qenë live të gjitha mediat. Është e dënueshme dhuna ndaj gazetarëve, ndaj mediave. Është e dënueshme. Por Rama ta harroj, nuk mund të mbaj pushtet me dhunë. Edhe presidenti i Republikës të roqi vëmendjen, edhe tha që të distancohen të gjithë nga episodet e dhunshme. Ndërkohë, kryeministri Rama, Albana Vokshi, sigurisht duke dënuar gjithçka u pa të shtunën, edhe një herë rikujtoi se është i hapur për dialog. Përse nuk zhvillohet një dialog me Zotit Rama dhe Zotit Basha, edhe zonjës Kryemadhi, çka ndoshta mund të sillte një qetësim të situatës, duke qenë se jemi dhe në prag të zgjedhjeve edhe. Spari, jam e sigurt që edhe ju bini dakord me mua që edhe konferenca për mediat që mbajti Edi Rama tregoi gjendjen mendore të rënduar të kryeministrit në ditën e djeshme, pra krejt i tronditur që ju prish fasada, i tronditur që po i shkatrohet fasada që është munduar, sepse vetëm fasad ka qenë në 6 vite, dhe s'ka bërë asgjë, për të mos folur që asnjë reformë deri në fund. Pra ka qenë thjesht fasad, por protestat e opozitës së bashkuar dhe protestat e qytetarëve të Shqipërisë, po ja zhveshin çdo ditë më shumë edhe fasadën. Pra, të gjithë jemi dakord që Edi Rama është në pikën e tim më kritike, në pikën e tim më të ullët. Ai dje ishte një kufon politike, praktikisht. Është një kufon politike. Por, ai duhet ta kuptoj që duhet t'i iki herët, më mirë herët se sa vonë. Sepse populli shqiptar ka luftuar, ka sakrifikuar në vitet 90, madje është derdhur dhe shumë gjatë viteve të komunizmit, ka pasur sakrifica të tëra për ta rrëzuar një herë e mirë diktaturën dhe komunizmin. Ai po tenton të rikthej komunizmin, po tenton të rikthej monizmin dhe diktaturën. Po të jeni të sigurt që qytetarët shqiptar, pra populli shqiptar këtë nuk do ta toleroj. Nuk do toleroj më një diktaturë të dytë. Dhe kush është personi i vetëm, kyç, fajtori që Shqipëria është vendi që mund ketë një pasuri nën toksore dhe mbi toksore, pra njerëzore, humane, po që është vendi më i varfër, me shkelje të drejtave, që nuk kem që pushtetet janë të kapura në duart e një personi të vetëm, është Edi Rama. Edi Rama, a mund të ulesh në tryezë me atë që ka bërë deal, pakt me krimin? Jo. Si mund të ulesh në tryezë e të flasësh për zgjedhje të lira të ndershme, se ajo që ka kërkon opozita e bashkuar është vetëm vot e lirë dhe ndershme. Përmes një qeverie tranzitore, nuk duam pushtet në tavolinë, e kemi bërë shumë të qartë. Nuk ulemi me Edi Ramën, nuk ulemi me ato që ka është fajtori kryesor për situatën, për krizën ekonomike, politike, kushtetuese, sociale në Shqipërisë. Ai duhet të largohet dhe sigurisht mund të ketë pastaj ulje dhe dialog me Partisë Socialiste. A e dini ju? Edi Ramën prapë do në cilësinë e kryetarit të Partisë Socialiste. Është bërë palë vetëm me sektin kriminal të rilindjes. Në fazën që ju përmendët, nëse largohet Edi Rama,
atëherë do ketë negociata, dialog me Partinë Socialiste. Por jo me Edi Ramën prap? Jo me Edi Ramën prap. Nuk ka negociat me Edi Ramën. U bë një herë një marrëveshje me Edi Ramën, që e shkeli që ditën e parë. Si mundet t'i besohet një personi i cili ka mashtruar tërë jetën e tij dhe ditën e parë që dakor, pra do kursuar një marrëveshje, ai shkeli të tëra pikat e marrëveshjes. A mund të ulesh në tavolinë me mashtruesin, mund të ulesh në tavolinë me kriminalin, mund të ulesh në tavolinë me atë që është arsyeja kryesore pse Shqipërisë janë mbyllur të gjitha dyert e Evropës, i cili po izolon Shqipërinë, i cili ZDF-ja e kishte shumë qartë në kronikën që kishte bërë, plus që edhe gjitha BBC-ja, BBC World, Washington Post, të gjithë e kishin pasqyruar dhe ZDF-ja e kishte thënë, në këto kushte Shqipërisë nuk do t'i hapen negociatat. Pra nuk ulemi në negociata me Edi Ramën, të iki Edi Rama, dhe pastaj sigurisht i hapet rrugë bisedimit për qeverinë tranzitore. Dhe qeveria tranzitore të garantoj standarde dhe kushte për zgjedhje të lira të ndershme. Tjetë populli pastaj. Tjetë sovrani që të vendosi cila është qeveria që do vi në pushtet. Qartë, nuk kam më kohë, ju lutem, çfarë pritet të ndodhë sot? Cili është itinerari i protestës së sotme? Mësuam që do t'jetë një marshim, ku, si, sa do të zgjas? Atëherë, unë mendoj që detajet do bëhen të qarta në vijin, nuk do jetë protestë si herët e tjera, do jetë marshim proteste. Në institucionet ndryshme, apo përpara një institucionit vetëm? Tani, më lejoni që të jem pak diskrete në këtë moment. Do jetë ndryshe nga herët e tjera, informacionet janë që përmasat e kësaj proteste të i kalojnë të gjitha protestat e tjera dhe unë, me që më dhatë edhe rastin, do doja që të bëja ftesë të çdo qytetari shqiptar që ka një arsye për të protestuar, të mos hezitoj, po të ushtroj të drejtën e tij të protestës për të protestuar ndaj një kryeministri, ndaj një qeverie që po i mbyll Shqipërisë të ardhmen e familjeve shqiptare, e të rinjve shqiptar dhe të gjithë shqiptarëve. Të bëhemi bashkë që të çlirohemi nga vargojt e kësaj krize. Do të shohim sot një marshim me çadra, moti nuk ju favorizon. Keni marrë masa për këtë? Asgjë nuk e ndal marshimin e fitores, marshimin drejt lirisë dhe demokracisë. Asgjë nuk e ndal. Faleminderit zonja Vokshi që ishit me mua në studion e lajmeve.